Për të nxjerrë të dhënat nga databaza dhe të shënojmë ato në faqen am, ku thot quotes, kemi këtu thënien e cila është shënuar në mënyrë manuale në HTML tash për tash. Pastaj kemi edhe emrin e autorit të ruajtur në databazë. Ne ende nuk e kemi uploaduar, nuk e kemi futur kodin që të uploadosh avatarin apo imazhin e autorit, por tash për tash do të nxjerrim vetëm thënien dhe emrin e autorit. Unë kam shkuar këtu te w3schools.com, okay? Është një website shumë e mirë për shembuj ndryshëm të kodit që unë kam klikuar në SQL, domethënë të gjitha komandat e SQL serverit, që do të na vyjnë komandat SQL. Dhe këtu mund t'i shikoni shembuj ndryshëm për delete rekordin, domethënë se do me fshi diçka për databazës, për update, për me selektu. Neve do të na vyjnë SQL select, domethënë do të marrëmi prej databazës. Edhe nëse shkojmë këtu e kemi një komandë që thot select column name, kjo domethënë i referohet emrit të kolumnit mrena në tabelë. Nëse shkojmë këtu te ana administrative e website-it ton, e kemi data store viewer, kjo është tabela jonë e cila quhet quotes, e shihni këtu emrin e tabelës, dhe këto janë dy të dhëna, dy rekorde. Okay? Dhe këtu kemi emrat e kolumnit, author, avatar, quote, dhe këto janë emrat. Atëherë, ne do të përdormi këtë komandë këtu që e shihni, select yll prej tabelës. Yll do më thonë selektohet gjithçka prej tabelës edhe ja japmi emrin e tabelës. Atëherë kalojmë në kod tash dhe hapmi kontrollerin. Për t'i përdorur komandat e SQL, ne do të kopjojmë kodin që kemi pasur në model. Do ta kopjoj këtë kod këtu. Edhe do ta vendosja aty. Në këtë rast ne mund të përdormi SQL commands, komandat e SQL. Edhe unë do të shkoj këtu në kontrollerin që ka të bëjë me faqen e indeksit, faqja e quotes, e cila është këtu në klasën main page, okay? E shihni këtu indeksi është këtu dhe ky kontroller ka të bëjë me index. Për shkak se do t'i marrim të gjitha dhënat dhe t'ia pasojmë kësaj faqe dhe ajo t'i vizatoj pastaj te brauzeri, te klienti. Okay, do të them kështu, do ta ndërtoj një objekt i cili do të bëj një SQL query, edhe mënyrën se si e bëjmë atë është një komandë që quhet query këtu. Edhe do të bëj paste prej këtu që kemi marrë këtë komandën, copy këtu dhe do të bëj paste atë këtu në thojza. Okay, select gjithçka prej tabelës, tash emrin e tabelës do ta ndrroj, emri është quotes. Njerë nëse doni ta dini emrin e tabelës, shikoni te modeli, edhe ky është emri i tabelës, quotes. Okay, pasi që kemi marrë këto dhëna, tash do ta ndërtoj një dictionary dhe t'ja pasoj këtu ku thot template render, këtu brenda do t'ja pasoj dhënat në një dictionary, okay? Nëse mbani mend dictionaries edhe list në Python, ne do t'i pasojmë këto në formë të dictionary. Dhe do të them se mbaj të gjitha rezultatet, results. Ky është një dictionary, i cili do të them se key, nëse marrim mend prej key, në dictionary është all quotes, është i barabartë me çfarë të merresh nga databaza. Edhe unë do t'ja pasoj tash këtu render. Ashe? Do të thonë all quotes, ne do ta lexojmë këtë tash në HTML përmes Nxjerrja. Nëse marrim mend Nxjerrja na mundson neve që të futmi kod brenda në HTML, kod të Pythonit. Okay, dhe pasojmë quotes results. Tash kalojmë te index.html dhe vim te pjesa ku i shënon këto thënjet, edhe e shohim këtu thënien e parë. Domethënë e zaventësojmë kët, edhe e zaventësojmë fillon fisteku. Okay? Unë do të vi këtu edhe t'i shënoj, ta marrë e shohmi se ky blok këtu, ky div tag, ky kontenjer përsëritet. Që bloku i parë, i dyti, i treti, domethënë përsëriten të gjitha këto thënjet. Edhe unë do ta futi kët në një for loop. Kjo do të thotë se ky me që përsëritet, do të përsëritet aq sa ka rekorda, aq sa ka të dhëna në databazë. Edhe mënyrën se si
e hapmi tash një gjenga blok të kodit është me klapën gjarpërore, përqindjen edhe e mbyllmi. Sikur në PHP nëse e mbani mend se si hapet një kod në PHP. Okej, edhe do të them for, tash është kodi në Python in all quotes. Nëse e mbani mend se si përdoret for loop. For, do të thënë futu në të gjitha dhënat që ka all quotes dhe ruaj ato në row. Row e mban mend tash të gjithë rreshtin këtu në database. Dhe një row është një rresht, e mban me rreshtin e parë, i cili ka autorin Imranin, emailin, e kështu me radhë, rreshti i dytë, ato do t'i quajmë row, okay? Këtë emër mund ta lini çfarë doni ju. Edhe tash unë do ta zaventësoj këtu. Vërtet njerë do ta mbylli for loop që mos harroj, tash e mbylli këtu. E futi krejt këtë në for loop, do ta mbylli mu këtu. Edhe prap me klapa gjarpërore, edhe do të them end for, okay? Zbashku këtu, mos le hapësirë. Edhe këtu do të zaventësoj tash mënyrën se si e zaventëson brenda value. Kjo quhet value tash. Është me dy klapa gjarpërore, okay? Kjo e hap bllokun, e mbyll bllokun. Kjo brenda jep një variabël, nëse ke ndonjë variabël, në rastin tonë kemi row. Edhe i thomi atij rreshti lexoja këtë kolum, lexoja kolumin quote, a shef? Duhemi ta lexojmë çka kemi brenda këtu në quote. Edhe unë i them quote. Pastaj do ta kopjoj këtë njëjtën, edhe do ta zaventësoj filon fisteku këtu. Kemi autorin, author. Do të thënë i lexuam dy kolume, i lexuam author edhe lexuam quote. Okej, tash do shohim nëse këto shfaqen në browser. Ja bëj save, edhe do të kaloj këtu në browser, do t'ja bëj refresh, edhe i shohmi këto vijnë nga databaza. Nëse vjen ky tekst i cili vetëm kemi shënuar diçka nga databaza, edhe vjen një tekst tjetër, do analiu. Nëse shkojmë dhe ndrojmë databazën, do ta shihni tash nëse ndroj këtë këtu. Edhe e bëj, klikoj këtu, vi dhe ndroj, them Google e kështu me radhë. Okay? Ja bëj save changes. Do të thonë tash quotes është e ka baluar Google e kështu me radhë, dhe shkoj këtu dhe bëj refresh. Atëherë kemi Google e kështu me radhë. Okay? Tash e shihni se këto janë të gjitha në anën e djathtë, kurse tampleta jon ka të dhëna në anën e majtë. Këto të gjitha poshtë janë në mënyrë manuale të futura në tamplet, mund t'i fshijmë këto në videon e ardhshëm, po unë do t'ja lë juve që të mendoni si të bëni këtë që një quote tjetë në anën e djathtë, tjetra në anën e majtë. Edhe nëse e analizoni kodin, e shef në CSS kemi border right edhe kemi border left. Dhe më thënë, këtu duhet të zëvendësoni këtë klasë, ku ke këtu border right, tu do të futësh disa gjenga kod e cili e lexon se në cilën row je, edhe njërin e shënon border right, tjetrin e shënon border left. Okay? Do t'ja lë atë që ju të zbuloni në veti dhe do të flasim për këtë në videon e ardhshëm. Kaq domethënë për nxjerrjen e të dhënave nga databaza.